Policia e shtetit njoftoi se është arrestuar në Spanjë Lulzim Berisha. Ai ishte shpallur në kërkim ndërkombëtar nga autoritetet shqiptare dhe pas arrestimit ka nisur procedurat për ekstradimin e tij. Në dhjetor të vitit 2021, gjykata e lartë vendosi se Lulzim Berisha, ish drejtues i bandës së Durrësit, duhet të rikthehet në qeli për të vuajtur dënimin edhe për 5 vite. Vendimi i gjykatës së lartë rrëzoi vendimin e gjykatës së apelit të Durrësit, që kishte vendosur lirimin nga qelia të Berishës dhe vuajtjen e pjesës tjetër të dënimit me shërbim prove. Berisha duhet të kryejë edhe 5 vite dënim të mbetur pasi është dënuar si ish drejtues i bandës së Durrësit. Ai u dënua fillimisht me burgim të përjetshëm, por me dërgimin e dosjes në gjykatën e lartë, dënimi i ul në 25 vite burg. Më pas Berisha filloi betejë me drejtësin për t'u liruar. Në 2016, gjykata e apelit Durrës pranoi kërkesën e tij për të vijuar me shërbim prove pjesën e mbetur të dënimit. Një vit pas lirimit, SPA kërkoi arrestimin e tij pasi dyshohet se është i përfshirë në vrasjen e Klodian Saliut dhe Vajdin Lamajt në vitin 2005.